Për të na treguar pak se çfarë do të ndodhë sot në Elbasan me të. Mirëmëngjes dhe njëherë tjetër Angela. Atëherë shohim që kemi mbritur Angela, kështu që na trego pak se Tërë, mirëmëngjes nga Elbasani. Çfarë do na tregosh nga Elbasani? Dim që nuk je vetëm, kështu që po të dëgjojmë me shumë vëmendje. Ju përshëndes përsëri nga Elbasani, siç e përmenda, jam pikërisht tek Alaja e Elbasanit edhe nuk jam vetëm, jam me profesoresh Natasha Poriçani Shuteriqi. Faleminderit që jeni këtu me ne. Mirë se erdhët Angela, më vjen shumë mirë që keni ardhur në qytetin tim. Dhe me profesoreshën, do më thënë, ajo nuk është thjesht profesoresh, nuk ka shkruar thjesht guidën për Elbasanin, por ka jetuar deri në moshën 20 vjeçare tek Kalaja e Elbasanit, kështu që më mirë se ju nuk mund t'na i tregoj askush historiku në kësaj kalaje. Unë të falenderoj shumë, më vjen mirë që jeni në Elbasan. Është qyteti im, kam lindur, jam rritur, jetoj në Elbasan dhe e dua shumë. Sigurisht që ka shumë për të treguar qyteti. Është qytet që nuk ka hije. Unë mendoj që dielli, drita dhe një bujarie skajshme ka shoqëruar qytetin Elbasanit. Siç e thatë ju, unë kam lindur në Lagjen Kala. Dhe më pëlqen të them që përveç se Elbasani është qyteti i dijes, një ish profesori im thotë Lagja Kala në Elbasan është 100 metra katror tru, që do thotë mendje të mençura shumë kanë ardhur nga Kalaja e Elbasanit, e cila ka dhe një strukturë shumë interesante në formën një drejtëkëndëshi që e ka ruajtur deri diku autoktoninë e saj, sepse sigurisht për shkak të lëvizjeve demografike ajo shumë familje janë larguar, shumë familje të tjera kanë ardhur, por nostalgjia më bën që të dua ta shikoj këtë lagje me vështrimin e një qendre autoktone të qytetit ton. Edhe ta nisim pikërisht nga një nga hyrjet e Kalas. Po, jemi në fakt këtu në Rals Campin, është një nga pikat më interesante të qytetit, më të bukura, ku është bërë një punë madhe për të vënë në pa karakteristikat themelore të Kalas e Elbasanit, por edhe për të ndërlidhur të vjetrën me të rinë. Të vjetër janë muret e Kalas, janë gjetjet arkeologjike që ndodhen në pjesën e poshtme të qytetit. Të vjetra janë, po ta shikoni, muri i Kalas ka të fashën e bardhë, e cila ndan pjesën që ka qenë e dukshme për shumë shekuj me pjesën që është gërmuar poshtë për të nxjerr muret e vjetra. Në fakt ky është muri i brendshëm sepse Kalaja e Elbasanit në hershmërinë e saj ka patur edhe një mur të jashtëm mbrojtës, madje sot janë gjurmët e atij muri të ndërtuar nga turqit për arsye mbrojtjeje, thjesht për të mbrojtur. Kalaja ka qenë gjithkohës e banuar, është e datuar shumë herët. Unë për fat të keq nuk jam historiane, unë jam gjutare dhe më pëlqen ta shikoj fokusin e profesorëve të qytetit dhe të lagjes Kala, por gjithsesi duke qenë që kam jetuar këtu, mund të them që Kalaja ka qenë, është menduar shumë herë që Kalaja ka qenë e vetmja pikë e banuar e qytetit, por bazilikata neokristiane e zbuluar jashtë mureve të Kalas dëshmoi dhe vërtetoi hipotezat e arkeologëve dhe historianëve që Elbasani ka patur jetë edhe jashtë mureve të Kalas. Le të nisim rrugtimin apo xhirën tonë nëpër rrugët rrugicat e Kalas dhe të tregojmë kështu se juve përmendët 100 metra katror. Si të janë ata personalitet që kanë dalë pikërisht nga muret e Kalas? Fillimisht dua t'ju them që ne tani do të shkojmë drejt rrugës Egnatia. Historiani Hasan Ceka, një nga arkeologët dhe historianët më të njohur shqiptar, thotë që qoftë lindjen, qoftë rrëzimin, qyteti i Elbasanit ose Skampisi ja dedikon rrugës Egnatia. Është shumë interesante t'ju them që rruga e Natja e nda në dy pjesë Kalan e Elbasanit. Është pjesa kristiane dhe pjesa e muslimane. Që të dyja lagjet kanë nxjerr emra të mëdhenj për arsimin në përgjithësi, sidomos për arsimin në fakt. Për kjo është arsyeja që bashkë me profesor Astrid Bishqemin, ne kemi në fakt ishte puna e madhe e profesorit Bishqemit, mbi të cilën unë punova dhe shkrua të një mini guid të qytetit Elbasanit për fëmijë, e kemi quajtur Elbasani qyteti i dijes, sepse emrat të mëdhenj të arsimit dhe të dashurisë për gjuhën shqipe e kanë marrë fillesën nga qyteti Elbasanit. Dhe këtu unë do përmend Konstantin Kristoforidin, babain e gjuhës shqipe, Aleksandër Gjuvanin, Mahir Domin, Aleks Budën, pra emrat të mëdhenj që kanë lindur dhe janë rritur në qytetin tonë. Sikurse u thash, rruga e Egnatia është ajo
që ne ku ne do shkojmë tani, një nga rrugët më të vjetra që kanë ndihmuar në qytetërimin e gjithë Shqipërisë. Në pjesën kristiane të Elbasanit jeton ka jetuar Aleksandër Xhuva, fillimisht do e tanisja me Konstantin Kristoforidhin. Konstantin Kristoforidhi kishte studiuar në gjimnazin Sosimea dhe është në bashkëpunim me bashkësin biblike të Londrës, a i përktheu në Shqip Biblën dhe filloi në kishën e Lagjes Kalat të predikohe Biblia në Shqip. Madje për këtë arsye shpeshherë nga patriarkana greke është sulmuar. Kjo është ruajtur kjo traditë ishte në Shqip. Sepse ishte në Shqip. Kjo traditë është ruajtur deri në ditët e sotme dhe vazhdon të predikohet Shqip në kalan e qytetit Elbasanit, që është një nga kalat më të vjetra dhe shumë të bukura, sepse ka vazhdon të ketë afreske originale. Është ruajtur në masën që ju do doni të ruaj kalaja? Jo, nuk është ruajtur. Vetë kalaja nuk e ka ruajtur deri 100% e themi strukturën dhe arkitekturën e saj. Pas deri në gjatë periudhës diktaturës, askush nuk mund të bënte dot ndërhyrje arkitekturore urbanistike në kala. Pas në vitet 90, pa dyshim, si që ishte ai kaosi që në përgjësi përfshio vëndin tonë, kalaja pësoj dëmtime të shumë, ta undërtuan shumë shtëpi të cilat nuk e ruajtën arkitekturën. Po ta shikoni, këtu është një shtëpi e cila pjesën valore të saj e ka identike si që ka qënë atë ko. Ndërsa, po. Ndërsa pjesa tjetër, jo, mbi të është një shtëpi që është shumë e re. Ndërsa kjo është shtëpia e Daklalarve, familja Dakli, një nga familjet më të njohura, më në emër të qytetit Elbasanit, e cila ka nxjerrë emrat të mëdhej, Ahmed Dakli. Ka qenë një nga figurat më të mëdha të qytetit tonë dhe emrin e tij e mban sot edhe shkolla e mesme Ahmed Dakli. Kjo ka qenë në kohë të diktaturës, ato janë rrëmbyen familjes Dakli, se kështu ishte në fakt dhe është kthyer në shkollë dhe tani është një nga Mirëmëngjes, si jeni? Mirë. Dhe tani është ish kthyer të zotërve. Këtu jemi në rrugën Egnatia, që si kurse thasht, rrugës të cilës i dedikohet lindja dhe rrëzimi i Skampi, sepse qyteti Elbasanit ka patur disa emra, a i në kohën perandorisë romake u quajt Skampin, mendohet, ka disa teori, mund do të përmend vetëm njërën prej tyre, mendohet që të ketë ardhur nga emri Skamp, Shkab, por që nuk e di se sa është vërtetuar, si kurse u thash, unë nuk jam historiane, kështu që nuk mund të flasë me shumë, nuk e lejoj vetës të flasë me kompetencë të plotë. E përmëndet pak më parë që rruga ndante, si thua kishën, Kristianët, nga Xhamia. Me muslimanët. Po. I ka qenë pasuri dhe aset, vazhdon të jetë aset për Lagjën Kalat dhe për Elbasanin, bashkjetesa midis kristianëve dhe muslimanëve. Në fëmirin time, unë kujtoj eksaktësisht që ndonë se gjërat ishin shumë të ndaluara, ne kemi patur një marrëdhënie shumë të ngushtë, pjesa kristiane ku bënim ne, familja ime pjesë, me pjesën muslimane. Si konkretizohej kjo marrëdhënie? Për ditë festash fetare, për shembull për Pashk, sidomos për Pashk, se Pashkët ishin ato që festonim ne paksa më shumë, në familjen mike të muslimanëve, i me gjyshe me dërgon të mua, bashk me familjar, me vlajnë kërësisht, me një qese, ku futej kofsha gjelit, ose pullës, asë mundë si sa kishe, portokala, palafiku, vezët e kuqe, fsheurazi, unë që pak më e rritur sembla, dhe i dërgonim në një familje muslimane këtu, ndërsa për Bajram, gjithmonë familja, gjithmonë fsheurazi, si kurse ju thash, silte ato pakon që ato e kishin karakteristike për ne. Pra ka qenë kjo bashkëtesa edhe absolute, kur nuk lejohej që të predikoj fej? Absolutisht po, e kujtoj me shumë nostalgji,
kohën kur pak për para se të vinin Pashkët ose ditët e emrit, fqime ne ishte një nga priftërinët më të vjetër të shkolluar, papa Spiru, që vinte tek dera e shtëpis dhe i thoshte gjyshes time. Zonja ditë, sepse sa do që ishte shumë i përdore emër shoku shoqja, mes tyre familjet përdornin këto emërtimet kaq vlerësuese. Dhe i thoshte zonja ditë, nesër është emri i colit ose emri i nikut. Kujdese Pashkët këtë vit bien, unë këtë disë si a i ruan dhe këto rritet, por ne i festonim. Ne i festonim. Po dhe... si ka mundësi që u ruajt edhe kisha edhe xhamia? Tani, e vërteta është që në periudhën e komunizmit u sulmuan vitin 67 u sulmuan kishat e xhamiat. U ruajt kisha Elbasanit me shumë fanatizëm. Në dijenin time, në emrat e mëdhej që kanë nxjerr lagja ka qenë edhe ish ministri Toma Deliana, i cili bërë gjithçka për të ruajtur të dyja këto objekte kulti në lagjen Kala. Kisha e Kalas u ruajt si një dëshmi, le të themi, e një kohe tjetër, edhe për faktin se ishte një vepër shumë e vjetër dhe të ruhej për të treguar vjetërsinë e qytetit, por pa kryuar predikime dhe në kishë, në fëmirin time ne nuk futeshim brënda. Kisha kishte një obor shumë të madh, nëse ne do të shkojmë ta shikojmë tani, në oborin e kishës ne luanim, sepse aty u vendosën lojra për fëmi. Kështu që ne ishim familjar me kishën, ne e donim atë. Ka patur dhe shumë asete dhe shumë pasuri, kisha e Kalas, të cilat më vonë nuk kesh përdorë, nuk grabitën, nuk di të them eksaktësisht. Ndërsa xhamia mbret, që është gjithashtu një nga objektet e kultit më të bukura dhe më të vjetra të Kalas Elbasanit, u kthye fillimisht në magazin, pastaj në teatr kukullash, pra u kesh përdor, por pas viteve 90 aty u investua, është një nga objektet e kultit më të bukura dhe më të frekuentuara nga jo vetëm nga banorët e lagjes Kala, por edhe nga banorët të tjerë të gjithë qytetit të Elbasanit. Është kushtuar shumë vëmendje. Tani, xhamin e kemi afër, kishën e kemi pak më lartë, si të doni juve. Okej, vazhdojmë ecim, edhe ndërkohë tregojmë edhe atë që pak më parë më përmendët edhe më sollët në kujtesë që turistët. Po. A ka patur turist? Po. Atëherë, ju e dini dhe keni dëgjuar se jeni shumë të re, jeni shumë re, që në qytet, Shqipëria ka qenë një vend i mbyllur dhe shumë pak i frekuentuar nga turistët. Kur ne ishim të vegjël, unë kujtoj që i vetmi vend në Elbasan ku turistët vinin gjithmonë të shoqëruar nga personat, ku diun të policisë, nuk e di se kam qenë shumë e vogël për të krijuar një perceptim konkret, ata vinin në lagjen Kala. Vinin dhe shëtisin rrugicat e Elbasanit, të Kalas që kanë qenë shumë të bukura dhe të karakterizuara nga pastërtia. Kjo ishte gjëja e parë, shumë të pastra. Ne fëmijët në atë kohë nuk i afroheshim turistëve. Se nuk i afroheshim? Në mënyrë absolute, na ishte ndaluar. Dhe kush ju thoshte të mos i afroheshim? Të paktën unë do sjell përvojën time. Në përvojën time ishin prindërit që nuk na lejonin dhe në kushtet e një demagogjie të kohës ne i trëmbeshim turistëve sepse prindërit na kishin njoftuar, na kishin paralajmëruar, ne ishim shumë të rrezikuar për tyre. Ata mund nuk duhet të pranonin asnjë çimçakis që ato na ofronin. Për shembull, ti je moshatare me vajzën time dhe nuk e kupton dot çdo thotë që të kesh dëshirë të shikosh një paket me çimçakiza. Se arrit të kuptoj që ti nuk e di këtë, por ne atëherë nuk kishim idenë që ishte një paket me çimçakiza dhe unë e kujtoj që turistët na ofronin një çimçakiz. A e ke marr? Jo, nuk i merja, sepse kishim frikë na helmonin. Pra ishte na ishte thënë. Kështu kishin të prindrit edhe ishte përcjellë. Absolutisht, kështu na ishte. Ajo dëshira e madhe për të qëndruar larg se ndoshta ishte kërcënim. Ishte kërcënim. Për juve? Për ne po. Për ne po. Jo se ishte kjo e vërteta. Kjo është tu afrohemi tek xhami. Shikoni sa interesante është. Këtu kemi xhamin, këtu kemi një kishë apostolike. Është e re. Relativisht ka qenë shtëpi, por ama bashkëtesa është absolute. Nuk di përgjatë gjithë këtyre viteve një moment të vetëm kur të ketë patur konflikte midis xhamisë,
kishës protesta apostolike dhe kalasë Elbasanit. Juve përmendët që shkëmbenit këto adetet me njëri tjetrin mes familjeve të krishtere apo muslimane. Po, krushqi bënit me njëri tjetrin? Kjo ishte pak sa e vështirë, sigurisht që në periudhën e diktaturës u zhdukën rritet fetare, por brënda kalas nuk bëheshin krushqi me njëri tjetrin. Ishte e vështirë, tani nuk mund të them që absolutisht jo, por në përgjithsi nuk i pëlqenin. Aman, juve e keni thyer të rejtë. Po, unë e theva, po s'ishte e lehtë. Nuk ishte e lehtë, sepse kishin, është mentaliteti i trashëguar, madje, që them diçka shumë interesante. Kalajsit nuk bënin krushqira dhe jashtë kalas. Jo, ngelshin këtu brenda. Mbeteshin brenda dhe në mënyrë shumë shpotitëse dhe me e sigurisht me një humor, ata që ishin jashtë kalas thonin, ju buani nga mania e madhështisë, sepse as nuk jepni dhe as nuk merrni jashtë kalas. Dhe kështu është në fakt, e kanë vlerësuar shumë që të mos dalin nga kalas, të mos kristianët njëherë ishte të pak të pjesa që unë njo. Tani, mira do ishte të vazhdoni mandej? Nuk e di nëse do të mundemi që të ndjekim zonjën për të vazhduar tek pjesa e? Është kisha. Është kisha, sepse këtu dalim tek porta e kalas. Kjo është pjesa e muslimanëve. Për çfarë mund të vizitohet kalaja e Elbasanit? Jo, kalaja e gjithë kërkon 3 orë, 4 orë për ta parë me imtësi, për të treguar veçantitë e çdo objekti është e pamundur, por për kaq kohë sa ju i kemi në dispozicion, e kuptoj. Do ishte mirë. Do të qëndrojmë dhe ku do ndalim, çfarë do shohim tani? Unë mendoj që të shkojmë tek kisha e Elbasanit, tek kisha e Kalas, më falni, për shumë arsye. Aty afër është dhe godina ku është mbajtur Kongresi i Elbasanit. Ju e dini që në vitin 1909, në shtator, nga 2 deri në 8 shtator, është mbajtur Kongresi i Elbasanit, i cili vendosi hapjen e shkollës së parë të mesme në Elbasan, e cila përgatiste mësues që shkuan jo vetëm në Shqipëri, por edhe përtej Shqipërisë, në Kosovë, dhe sot e kësaj dite është një familje elbasanase që këndej, është rruga e kishës, është një shkollë, është një familje elbasanase që është vendosur atje me mbiemër, s'më kujtohet mbiemri. Po familje jetojnë sot këtu. A janë autoktone? Shikoni, deri në vitet 1990, Kalaja ka qenë autoktone. Pas 90-ër, për shkak të lëvizjeve demografike të ndryshme, sigurisht që këtu nuk janë më tërësisht autoktone. Një pjesë e shtëpive janë kthyer në Airbnb, për shkak se ka shumë turizëm, material të bollshëm për Kalan e Elbasanit gjen shumë në internet. Kjo e ka bërë shumë atrajente Kalan dhe shumë nga shtëpiat janë kthyer në Airbnb. Po shtëpia juaj se dhe juve më thatë që e keni shitur shtëpi? Unë nuk banoj më këtu, nuk kemi më këtu, kështu që... Kishte vështirësi për t'jetuar, kishte problemet e veta, banesat e kalas? Banesat e kalas kanë disa probleme, që lidhen me kanalizimet, me ujin e pishëm, pra, janë shumë të vjetra. A të vjen keq e kalon? Po, më vjen shumë keq. Më vjen jashtë mase keq që e kam lënë, sepse kam kujtimet jashtëzakonshme. I kemi prekur me pëllëm të gjithë këto rrugica. Kemi lënë vitet më të bukura të jetës në këto rrugica dhe unë mund të lëviz me sy mbyllur. Në përto, i njoh të gjithë, është një pjesë shumë e bukur e jetës time, që unë e kam lënë këtu dhe e kam jetuar shumë intensivisht, sepse, Angela, ne luanim në rrugë deri 15-16 vjeç. Dhe prindërit nuk kishin fare të shqetësuar për ne. Okej, këtu jemi pranë. Këtu po shkojmë, jemi shumë afër kishës. Jo, jemi shumë afër kishës. Po ta shikoni, ajo godina, për shembull, është krejtë re. Po. Nuk ka lidhje fare me arkitekturën. Kaldrëmi është restauruar disa vite përpara, pra në kohën se dhe Elbasani ka patur edhe kryetar bashkie shumë të mirë, shumë autokton. Për shembull, do kujtoja Angel Ducklin, një nga personalitetet e inxhinierisë shqiptare dhe ai është kujdesur në kohën e tij për restaurimin e rrugicave të qytetit tonë.
Këto janë këtë natyrë kanë rrugicat e Elbasanit. Të ngushtë, këtu kemi vrapuar, këtu jemi rrëzuar, këtu kemi luajtur. Do kujtoj një gjë shumë interesante. Unë kam qenë shumë e vogël dhe këtu fshiheshin të rinj që dashuronin njëri tjetrin. Këtu ishte vendi i zemrave. Këtu ishte vendi i zemrave. Fshiheshin sepse vinin nga lagje të tjera, këtu ne nuk i njihnim dhe këtu i fshiheshin vështrimeve të baballarëve të tyre fanatik. Ishte vendi më i mirë. Dhe ju dilni ti për gjonit apo thjesht fshiheshit edhe ju? Po, jo, dilim i për gjonim, qesnim, madje kishte shumë raste kur ishpotisnim me fjalë, pra kanë qenë gjëra shumë të bukura. Në fund të kësaj rrugice është një nga shtëpit, ja, është shtëpia njërit prej personaliteteve të arsimit Elbasanit, të profesor Vasil Kamamit. Tani, përshëndetje, si jeni, mirë. Profesor Vasil, është kjo shtëpia këtu, është restauruar pa dyshim. Profesor Vasil, ruajtur arkitekturën apo thjesht është restauruar siç kanë dashur familja? Kjo shtëpia që e ka ruajtur arkitekturën, prandaj u solla nga kjo rruga, është tërësisht siç ka qenë. Ndërsa kjo është shtëpia e profesor Vasil Kamamit, i cili ka qenë drejtori, se kështu quhej atko, i Universitetit të Elbasanit kur ishte institut pedagogjik. Këtu ka studiuar jashtë, është një aset për fushën e pedagogjisë shqiptare. Është edhe emrin e tij sot e mban një nga gjimnazet e qytetit Elbasan. Çfarë do doni të ishte ruajtur më shumë në Elbasan? Angela, edhe një minutë kohë kemi, kështu që ta shfrytëzoj maksimalisht. Po. Ndjesi u ndërpresim. Elbasani ka shumë për të treguar, kështu që po. Nëse mundet operatori Gerti? Kjo është Kalaja, po të ishin futur brenda ndoshimin varrin e Konstantin Kristoforidit, aty është varri Konstantin Kristoforidit, është shkolla ku mbajt Kongresi i Elbasanit. Këto janë rrugicat e restauruara, kjo është një shtëpi tipike elbasanase me lulet, me atë hajatin që i themi ne, dhe nga brenda është varri Konstantin Kristoforidit, kjo është kisha e Kalas, shumë e vjetër, ku predikohet në gjuhën shqipe dhe që frekuentohet shumë nga jo vetëm nga banorët e lagjes. Faleminderit shumë për të gjithë informacionin që dhatë dhe për të shëtitje që na bët në Kalaj. Shumë faleminderit Sonja Natasha. Realisht unë nuk e dija që ishte kaq e madhe Kalaja në fakt, që kishte kaq shumë rrugica, kështu që falenderojmë shumë zonjën për gjitha informacionet që na ka zbuluar sot. E lëm për një herë tjetër ndoshta për të hyrë dhe brenda të për të parë shumë detaje që na shpëtuan sot. Megjithatë Angela, ne do të jemi edhe një herë tjetër bashkë, ka dhe një surprizë të vogël apo? Pa tjetër, në fund të këllive atre, do jemi edhe njëherë zonjës. Okej, super, super, super. Po t'japim kohë atëherë që të realizojmë. Faleminderit edhe njëherë zonjës, ne shkëputemi për shumë pak për informacionet dhe rikthehemi përsëri me Angelën, me Ervin Koçin për zhvillimet politike dhe të tjera, që ndroni me ne.